Pas publikimit të informacioneve se profesorat e gjimnazit do të hynë në një grevë për shkak të mësimit në tre turne, televizioni Koha doli në vendngjarje për të marrë edhe opinionin e grevistëve. Ata edhe pse premtuan se do të prononcohen, megjithatë më pas nuk janë pajtuar që të japin deklarata, prandaj edhe televizioni Koha e përmbyll lajmin lidhur me këtë grevë. Në ndërkohë, për të mos mbetur bord shikuesve tan besnik, ju informojmë se vendimi për këtë grevë ka ardhur për shkak të mësimit në tre turne. Sipas informacioneve jo zyrtare, vendimi është tërhequr dhe greva është ndërprerë. Televizioni Koha raporton se një vendim i këtill ka hyrë në fuqi pas protestave të nxënësve Maqedonas, të cilët kërkojnë objekt dhe kushte më të mira për mësim, ndërsa refuzojnë që të mësojnë në objektin e ish shkollës së mesme të mjekësisë vite me radhë, kurse një vit kanë mësuar në objektin e Universitetit të Punëtorëve dhe shkollës fillore Goce Delçef në Tetovë.